Shkollimi i nxënësve të shkollës nëntëvjeçare Hajreddin Haxhiraj e fshatit Kërkov të Vlorës nuk i ngjan procesit të bashkëmoshatarëve të tyre. Pre vitesh godina është në gjendje të keqe. Siç duket edhe nga pamjet, pjesa më e madhe e shkollës është e amortizuar dhe me lagështirë. E lënë në harres prej kohësh, kjo godinë nuk ngjason me një shkollë, por me një karakatin. Edhe tabela e saj vijon të jetë me emërtimin e vjetër 8-vjeçare, ndërsa për kushtet e tjera, pamjet flasin vetë. Mësueset e shkollës, sa shohin mediat, nxitojnë të mbyllin derën e shkatruar. Filloi zelimi për gjithë shkollës. Dhe zbje jashtë në ata nxënës që janë këtu, bje brenda. Nuk ka si kusht, lagështi ka, ngroje s'ka. Detyrimisht edhe mësimdhënia është pak në nivel më të ulët se qyteti. Fëmijët më të shumë ditë në Vlorë, me fugon. Po, kështë vendosë prindrit e mi që të shkonin në Vlorë. A janë tak të këqi, janë. Unë kam 5.000, 4 i kam këtu, një kam në universitet. Do me thënë i qoni në Vlorë? Në Vlorë. Jo këtu asnjë? Jo, asnjë. Mendim ekonomik. Që më japin 65.000 lek, i kam të gjitha me transport, me libra, me të gjitha. Vetëm për mos i sjellë, mos i mbaje këtu, së shgje kotë. Se unë për ata punoj, për ata fëmi, e jam i detyruar do bëj se zbënë. Sa po vinë e Vlora, bashkë me fëmi të mpe, jam i shoqëruar me fëmi të mi. I marë i qoj, ditë për ditë. Për shkak të këtyre kushteve, pjesa me madhe, fëmive janë lerguar drejt qytetit të Vlorës për të ndjekur mësimin. Para disa vitesh, kjo shkollë ka pasur rreth 100 nxënës, ndërsa sot as 20 nuk bëhen.